Tashti tek ne është e ditur që një pjesë e madhe e popullsisë merr ka të ardhurat pra në atë që është le të themi pak mbi nivelin e mbijetesës dhe rritjat e çmimeve me 8% pak a shumë 6.7 është afër 7% që dhe deklaruar nga Instati, por ne gjithë si ekspertë ekonomisë besojmë që kjo përqindje inflacionit është goxha më e madhe, e cila mund të jetë e reflektuar edhe në forma të tjera, pra jo vetëm në rritjen direkte të çmimeve, por në uljet të cilësisë produktit. Kjo automatikisht ndikon në xhepin e pjesës më të madhe të popullsisë në vend. Pasi, siç e dim, zërat që janë rritur kryesisht pra në atë indeksin e çmimeve të konsumatorit, zërat që kanë peshë më të madhe janë karburantet dhe ushqimet. Zërat të dy këto që zënë një peshë të madhe në konsumin e familjeve shqiptare, sidomos atyre me të ardhurat të ulta. Shpërndarë në territor, pra në shpërndarje rajonale, besoj që sa më larg të largohemi Tiranës, aq më shumë e ndjejmë këtë efekt.